Vloton Hacı Fidan İbişit. Atarpro ne vazhdojna me programin ton. Ju kësha lutë nëse ka mundësi për qëtësi. Atëherë në vazhdim do të dëgjojna një ilahi prej vllauton Adem Ramadan. Ordoni Adem. Gjatma dorën në vëva, se t'i shpinën ma ke këty, ne jemi musliman, e të gjithë kemi vlazni. Ne jemi musliman, e të gjithë jemi vlazni. Se për qarje e gjithërim, me pa gjithmon në mes nesh, nëse duhem për amba, Allahu ka me nadesh. Nëse duhem për amba, Allahu ka me nadesh. Nëse do mërla me di, që shike punt me iman, shedon për vete, apedon për dhaun ta. O Zotë në bashko, si njët në lidh, fati musliman dhe zemra të najdrid, në mos më shumë, një lutje sinqer, për një një tjetrin të kem dërë. O Zotë në bashko, si një e dalir, fati musliman dhe zemrat të najdrir, në mos më shumë, një lutje si qërë, për një një tjetrin të kem dërë. Besimtarët janë si një trup, që askush nuk mund t'i thëmë, nëse një gjymë kyrë se muret, krej trupi dhe mjeden djen. Nëse një gjymë kyrë se muret, krej trupi dhe mjeden djen. Të bashkuar bëjmë kalak, dora shka usun në prek, një për krejt e krejt për nja, jemi gati për me vdek. Një për krejt e krejt për nja, jemi gati për me vdek. Allah kula ka premtun, se një dita triumfajm, nëse jemi të bashkun.
gjithë botën do të sundoj. O Zotë në bashko, si njët në lirë, fati musliman dhe zemrat të najdrirë, në mos më shumë një lutje sinqerë. Për një një tjetërin të kem dërë, o Zotë në bashko, si njët në lirë, fati musliman dhe zemrat të najdrirë, në mos më shumë një lutje sinqerë. Për një një tjetërin të kem dërë, për një një tjetërin të kem dërë. Kjo pra është porosi, se qysh duhet me urujtën vazhdin lëki në mesin e muslimanve. E falenderoj Ademin për këto porosi të bukura të mira, të cilat vazhdimisht po i përcjellin në përmjet ilahive, të cilat ndëgjohen në për ahengjet, në për gëzimet, në për festat tona, po edhe mundeni me i pa, dhe thot, në për faqet e internetit, të cilat non-stop i reklamojnë ilahit e tina, inshallah Allahu dhe gjilale shpërblen. Në vazhdim, do të ndëgjojna një ilahi prej korit ton, umme, urdonim. I bukur qytetim me tradit fetare, shëgjamia në gjans ka kritu si surkade, kna që zemra kur dhe gjone zanin minare, mu e zinat kur këndoj në qarshin e madhe. Treshtuar rësav të gjithë për njëher, gjeshur krav për kras, a shumë ka shire. Bukur si namazi nuk ka i bade, tekbiri e hon, Allahu Akbar. Treshtuar rësav të gjithë për njëher, gjeshur krav për kras, a shumë ka shire. Bukur si namazi nuk ka i bade. I madhjet i zatin, veç ti baj madhrim, veç për ti qëndraj kiam, Rahmanur Rahim. Për ti ruku se gjde bëjm, Aliul Azim. Tek ti shpresen qithë bëjm, Khairul Ghafirin. Tek miri e hon, Allahu Akbar. Treshtuar në saf, të gjithë bër njëherë, gjeshur krat për kras, a shumë ka shire. Dukur si namazi nuk ka i bade. Tekbiri e hon, Allahu Akbar. Treshtuar në saf, të gjithë për njëher, gjeshur krat për kras, sa shumë ka shire. Dbukur si namazi nuk ka i bade. Tekbiri e hon, Allahu Akbar. Treshtuar në saf, të gjithë për njëher,
Gjeshur krah për krah Sa shumë ka shiret Dbukur si namazi Nuk ka I badet Ka dyshim që kjo ilahi në vete Ka shumë porosi Porosia kryesore është Që ditën kur dalim për para Madhinsa Allahu Dhul Gjelal Puna e parë për të cilën do të miremi Në pyetje është kusha kon Zoti jot A i cili din me u përgjith Që Zoti e ma kon Allahu Dhul Gjelal Atëherë Kalohet në pyetje në dyt Pyetje e dyt Ka me qenë kusha kon për nga meri jot A i cili din me thonë se pengameri jem Akon Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem Kalohet në pyetjen e tret Qka i ke pas punt me namazin Qa i cili me namazin kalon mirë Për paramadni sa Allahu Dhul Gjelal Ka arë në hadithet e pengameri sallallahu aleyhi ve sellem Se do t'i ketë punt mirë edhe me punt tjera Po a i cili me namazin qalon Do të mundohet Allahu Dhul Gjelal që edhe sunetet të cilat i ka pas mi abon farze veç e veç me te i kalu apo me kalu këtë provim po qaj i cili nuk ka farze nuk ka sunetet, nuk ka nafile e si ka ra Allahu Dhul Gjelal në sesh dhe kur do ta ketë punën vështirë kur del për para mandinsa Allahu Dhul Gjelal për këtë arsye pra është obligimi joni që ti bim vetit mas sa jemi gjallë dhe sa kemi mundësi për shka? Që në ditën kur dalin për para Allahu Dhul Gjelal Të japim logarit me një kolaj lëk të madh Atëherë në vazhdim Ndëgjojna një ilahi të interpretuar prej Hafizit ton të ndëruar Ordoni Medine'ye varamadım Gül kokusun alamadım Medine'ye varamadım Gül kokusun alamadım Ben Resul'e doyamadım Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım Ben Resul'e Medine'm ta bizi toy Muhammed'i kuye Medine'm ta bizi toy Muhammed'i
Safa Merve Tıra Safa Merve Tıvra Uyin Zemzem Uyin Zemzem Taşıyor I falenderojna afizin ton të ndëruar për të këtë ilahi të bukur atëre në vazhdim do të kishmi kërku prej vllau ton Bajrushit që të na freskon me zonin e ti të bukur. Zan dhe fton çdo musliman namazin e vena dalon gata që nuk beson namazin e nadalon gata që nuk beson Cila pun të vërteton Shehadetin që këthon Në hirët pëtjen e par Allahut pët aje fal Cila pun të vërteton Shehadetin që këthon Në hirët pëtjen e par Allahut pët aje far Nuk dijetën me kuptu Nëse zdim se je kriju Në mre namazin atalon Gata që nuk beson Namazin e vena dalon Gata që nuk beson Cila pun të vërteton Shehadetin që këthon Në hirët pëtjen e par Allahut pët aje fal Cila pun të vërteton Shehadetin që këthon Në hirët pëtjen e par Allahut pët Aje fa Ju bëjmë e dije që nesër në qytetin Esen apo ma mirë ma preciz me thonë Oldenburg do të ketë ligjerat prej hoqës tonë të ndërruar Dhulkarnejnit ashtu që ata të cilët kanë mundësi me shku dhe me vizitu e këtë tribun do të kishte qenë mirë për dinin e tinëve dhe për ahiretin e tinëve atërë në vazhdim do të nëgjojnë a përsëri këshilat prej hoqës ton të ndërruar Dhulkarnejnë urnone ju bëjmë dhije dhe thot nesër tribuna do tjetë prej orës 6 prej orës 6 dhe thot në qytetin Oldenburg Allah është përleft hoqën ton të ndërruar më laferitin Lajës të ndëruar, tash do t'i cije ki dysa gjëra shkurt, por në shumë më rëndësi t'i dëgjojmë. Këto gjëra janë të cilët e prishin jetën bashkëshortore.
Shumica të njerëzive të ashtërive kanë problem me gratë, apo gratë kanë problem me burrat. E kjo është shumë me rëndësi që të dim. Këto ilahije, këto këshilla për mullaferitit, e gjithë këshillat që ipan, me shkun psiatri, ju duon një 100 mijë euro të harxhoni. Ju e dini me shkun psiatri. Po rreziki ose me shkun psiatri ti kallëzosh se me gruan sërmin na vesh, ti morën fëmijë. Jet pa fëmijë. E ngoni prej xhallarve pa pare. Se s'i xhoni te psiatri. Sa i të bën të merte të ti terapi për ti marë pare tuja. A ne ju këshillojmë për të rujt familjen e juve. E para, problemi është se çdo herë tentojmë grave tona t'ja u cekim të mjetat e tyre që i kanë dhe i harojmë veprat e mirat të tyre. Kjo është e para. Do thot çdo herë ti e kështu, ti e kështu, ti e kështu, ti e kështu. Asnjëherë nuk i thua Allahu të shpërblef që ti marruan fëmijën tim, e ruan nderin tënd, marruan pasurin time, mi e kuros teshat e mija, ma përgatit ushqimin. Njëherë nëse vënohet në përgatitjen e ushqimit, ato ja përmendna. Do të thotë, cekja e të metave të gruas, mos përmendja e të mirave, është shkak dhe sebeb për rënimin e familjes. Kjo është e para. Nuk do të dalmi për shkak se darsëm. Këto këshilla, jo ligjërata. E dyta, krahasimet. Për shembull, ti e ke rrogën 3000 euro. Ai tjetri e ka rrogën 15000 euro. E tash kur ti ta krahasosh këshirve çfarë Mercedesi ka gji unë, kështu çfarë Volkswageni kam unë. Don ta krahasosh veten tënde me 3000 euro me 15000 euro. A e kuptuat ajo? A pak më qartë. Për shembull, ti punon punë me gratë, ki e koleshka ti. Ajo koleshka e vjen gomo culak, gjiksin culak. Ajo gjermon ka pon fiskultur sabak, sham. Edhe ti kur shkon 6 saat, 8 saat me to ati ngat. Kur shkon të shpia, tip temperaturas e shon gruën edhe përtet. Ti nuk kërkon prej asaj që ajo të jete preciz me mbajt trupin e vet. Po ti dhe me dita gjermon kën që i kam të shpia të puna ta prish trunin radari. Kjo është krahasimi bashortës tonë me një tjetër. Kjo është rrezik. Apo anasjelltas me dita tjetrin gjermoni çfarë stovi mba. Pa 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 pa. Vaket me parfim original. Kjo krahasimet janë rrezik. Do thot mos krahaso bashortën tonë me atë që është në rrugë apo ato gratë që presin nëpër semafora. E treta është heshtja kur ka probleme. Ti e vërenë se në shpi ka njës do frima atë frim, ha? Si cili prej nesh i kuptem gratë tona kur përlojnë me nona tona. A nuk u qështua? Apo me kunotat? Do të e nuhatmi që ka diçka problem. A më mbovna na udrën, kështu, së kurse se morë na veshtë. Heshtja ndaj problemit ka me të lind problem. Ka me të arrit. Për shembull, nëse nuhat vërin që ka mos marrveshje në shtëpi, ule bashortën dhe sqaroj problemet, edhe ule nonën dhe sqaroj problemet çka janë. Nëse do me zhduk problemi. Nëse don mos me arrit terin përçarjen e familjes. Do thot mos hesht kur ta vërejsh që ka problem. E katërta është tallja me gruan apo gruaja me burrin. Por shumë edhe ka një cilësi, ndoshta gruaja të meja që e ka dhe ti tallesh çdo herë me to. Dhe ajo ka me hub dashurin që e ka ndaj teje. Më thot një person. O që ndëruar,
bashtorja ime kur nuk ndreqet, nuk shmikatet, nuk dretohet, nuk veshet për mu. Kështu më thot. Pastaj ajo thot, a ban të flas edhe unë o burim? Thot po. Normal, ne do në dhe përme zgjedh problem. Thot hoqë ndëruar, buri jam gjdo her më ofendon, gjdo her më shon, gjdo her më sulmon me fjal. Thot vallahi, billahi, kam dëgju ligjeratat o gjallarve që gruaja duhet të përgaditët për burin e vet, por ma ka hub vullnet in hoqë ndëruar, së mjeb vullnet mu përgadit për burin të. Do të thot ofendimet, talja me gruan, ashtë që ti e shkak dhe sebeb për prishin e kontaktit me shoqën tënde. Pens, punimi i jashtë orarit të punës dhe ditëve të vikendit. Puna, të nga rendne me bo para, e me punu 5-6 orë në pas orarit punës e ma shumë ma fort paguhet, edhe ditët e vikendit hala ma fort, që vesh të ablesh një kerë kur t'i apu në gaz fel gëtë vesh që androj bolësht. A haron që ti disa felga me euro nuk blehen, ato blehen vesh me një busqeshje, ato blehen vesh me dashuri. Vlez të ndëruar, dashurin e sinqer duhet ta kena për gratë tona. Dikush u ka bë budall dashurin haram. O shkon në çfarnjoni ti ka thonë me xhnun Leila e di mollaferiti. Ki me xhnun Leila o shbë budall për Leilën. E ka pas një vajzë se emin Leila. E ki u ka tranu, i ka lujt mendja kreti, i ka hik petlat që të resë Shqipërisë. Edhe ka ka shku ka vikot Leila, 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 Leila. Su ka bon rafsh. Edhe dikush i thot babës vetot, mere bërë të qojnë qabe, ta bojnë ajta tavaf, na umre, bën vaki, lut një Allahun, Allahun që a mundësoje të haroje këtë dashnin e Lejles. Duke shku rrugës për Meka, i të thonë, Lejla, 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 si me pas për para Lejla. Edhe kur mërin në qabe të bëjnë tavaf, baba the vetë thot, bën dua, thot, o musliman që Allahu që a mundëson të haroje djali tim dashurin e Lejles. Kinien, thot, o Allah, mos ma mundëso të haroj dashurin e Lejles dhe Allah e më shiro si calin që thot amin. A këtu më të thot, ki thot, o sot më mundëso të haroj, më mirë budal, vesh dashurin më së të haroj, edhe kush thot amin, lutjes time, jot babë të tim, thot, Allah e më shiro të atë njeri. Lezer, kin haram është bo budal. Një me halal mor me një qa, mos me quni dashni, mos me ndonë një ko me gratë tona, mos me ndonë një kohë me fëmin tonë, kjo është rreziki i punës e jashtë nenjës jashtë shtëpi. E gjë është ashtë, mos vlerësimi bashortës, apo bashortët, tu dhjetë, tona si jeltas janë. Do të mos vlerësimi i gruas tënde, apo të burit tënë është shkatrim. Nuk di me vlerësu. Dhe shtata është në bizotrimi. Si cili do të bëhet carë. Dhe të të konsiderom bashortën e vetë si robresh. Unë që ishtam dhe mbaroj kjo punë. Ajo thot jo unë që ishtam, ajo unë që ishtam e ne janisin të në Tajsoni boksa ndër me zveti. Apo? Zonë rejhen, i thejnë brin, i thejnë televizorat për i natit. Kam legjun një gjarja që ka ndodhë në Francë. O shkon një grue që ka angër shumë që tek për burit. Në Francë. Atë shumë që tek që ka hangër një ditë prej ditëve, shkon të një plakë ka mendu se bonë si hire kjo plaka. Thot, a ka mundësi një shishe diqka me mbo mu që buri mës me mre. Kjo plaka e ka kutua këtë gruan që kënë shamë la fazone, shamë folë. Edhe kur folë shamë, hajë që tek për buri. Edhe i thot, hajtën bas një dy ditëve të tabë një shishe diqka ka me donë. Ajo, qka jep një mbushën një shishe me ujë që si kjo shishja, edhe i thot, kur të vje buri pi pune, kur të zona i të folje, ti merë pipi këtoj ujtit dhe me se qonë, boj e ngoj. Thot edhe plus, kur të folja i mësja këthe. Ajo, ujtin ngoj që shme fol, a i fol kjo hiq, a i fol shumot një avë, qashtu, kjo shkone dhe shkone të kjo ploka, thot, faleminderit shumë, se për një me u përmesu buri jam.
Jo ka përmesu, kjo s'ka folë, s'ka ngur qitek. Do të se ka pas ujtin goj. Do të njerë, do të ne pas kujdes. Do të bizotrim o lezar, nuk ka nevoj. Por duhet kete një bashkëpunim, një marveshje me zburit dhe gruas. Dhe në fund, dhondrit Muhammedit, do t'i thom diçka. Cilët janë gjërat të cilët të shtojnë dashurin me gruan? Edhe me njerëzit qërë ban kjo. E para që të shtonë dashurin me gruan, edhe me njerëzit qërë, ashtë me i thonë duhe. Ha? Do të thotë që mi thonë du, nuk o morë mi thonë gruas, shpirti jam, zamra ime, o kuton ti me dashura ime, apo? A pazara që kërshias na e vojmë gojën 5 santinit që s'mi dhomë të uzgërdhin për gratë e huja. Pengameri sallallahu alaihi wasallam, kur e kanë vetë pengameri në Allah, cilën e donë ma shumë, ka thonë Aishën, pashortën e vetë, ka thonë zdesën për gratë, vesën për burat, dhëtë babën e saj, Ebu Bekri. Pejgamberi Allahut e ka udhëzh botën, i ka zbrit Gjibrili pi 7 katë qiell, ka ardhë wahji, vule pejgamberve, kur është vetë ka thonë, ma e dashura të unë është Aisha, radiallahu anha, bashortjave. Di, kur të gabojsh Muhammed helbet dhe njëherë, insan halli, të i asif në fali. Gabova, be? Gabova. Edhe me njërë, nëse ka banë, mos shoj natin tonë, jo se patë që është tu e patë, më këtë shkuptove, oj, më shliti be, gabova, mbaroj kjo, ma bon halal dhe vlo. Nëse donë me vazhduhe, dashnia. Tre, nëse të banë një mirësi, thuj faleminderit. Allah unë të shpërblef. Thuj Allah unë të shpërblef. Nëse ti kushta banë një të mirë, thuj Allah unë të shpërblef, vallaj, keme pae, qëfar rezultatit të hajri të mirë keme pas. Katër, kur të kërkojsh prej dikujt diçka, thuj, a ka mundësi? Vllaja, a ka mundësi gotët më ngatish? Jo, nuk e lipi gotën unë. Do thot, a ka mundësi të më bish këtë? A ka mundësi të më sosish këtë punë? Në këtë formë, nëse donë sukses. Dhe e pensta është, kur të kërkon diçka prej teje, kërkon diçka, kësë është një obligim, thuj, përgëzohu se, inshallah, vetë se keme do gju hajrë, lajme të mira. Mësi thuj, a, haroje, valla smuj. Ja pret kontë me njëherë, tu i përgëzon se kime pas lojme të mira dhe e funta kur të shosh që ka bot diçka të hajri, thaj të lumë shindurat se me të vërtet e ke bëhe shumë mirë edhe shumë e bukur, gjdoherë suksese në këtë formë dhe së të ndarua, nëse e përdormi këtë fjalë, këtë shprejhe mes njoni kjetrit, mes familjeve, mes bashortve, vetëm se dhe të ketë jetë të lumë tërë dhe të këndshme. Allahu ju ndëroft, Allahu ish problem. E falenderojna vllahun ton Dhulkarnejnin për këto këshilla të bukura të mira shumë. Edhe pse Muhammeti si ka mend këtu, po kur ta shef këtë kasetën mas një dy javë apo mas një 40 ditëve, mas 40 ditëve, atëherë ju mbetet tamam. Por këto këshilla janë për neve, shka i kena bën kanë 20 vjet, 40 vjet martesë, edhe mo i na dal hakrabo me shoqet tona. E herë pas herë mi u thonë falenderit, e Allah e të rujtë, s'ka me ti, e ti e ma e mira misi të njojës, e isha Allah zotin la ishtë të dashnirë, ala. A kusham për këtë punë, që a mishë, këto, Luan, ishka ka problema që, Luan, miri ki punë, tërësa ki mjekrën e zezë, mira, më kur të anishë për zbarë si une, atër e ki qef veç medalë ka Gjermania më shëtitë. Atëherë pra, kënojna një ilahi të interpretuar për e vlaton Adem Ramadani. Ordan Adem. Dhe i sa djeli të rezo, la ilahe illa ma ka me u tha.
gjarë mishë të fes Më në nëzjerë faqën e zes Në në qmojnë ofën dojnë E në prejnë besë Në prejnë E sulmojnë e robërojnë Të një losin si të dojnë Por ti qëndro Se ti e feja e vërte E ndryqove gjithë dunja Për njerëzimi se e lamet Shdo ko gjithërje Erësiren ti gati Dritën tane Zoti shton Anem ban zemra shliron Të shikojnë gjdoher me fri Gjoja ti e feli Dhe se ti për botën ba Je rezi E vërteta u pëngon Andaj duan të mbudoj Dhe të ndeshin gjdo në dytësi Të shtrembëroj Sulmojnë e robërojnë të një losin si të dojnë Por ti qëndrojnë Se ti e feja e vërtet E ndryqove gjithë dunja Për njerëzimin se labet Do ko gjithër jeka A pire se ti bajdri E rësiren ti godi Dritën tane Zotje shton A në mban zëmra shtiron Se kjo fe nuk më poshtet kur Vita djelit nuk zijet me dur Do të këzoj kydin merita Dinata edhe dita Se kjo fe nuk më poshtet kur Vita djelit nuk zijet me dur Do të gëzoj kydin merita U kynata edhe dita Se kjo fe nuk më poshtet kur Drita djelit nuk zijet me dur Allah është përblet Allah ton Ademin Edhe grupin Për vokalet dhe për gjitha aktivitetet tjera Zoti shpërblet shalom Apo do një mi apë kalëzun një meselja jo Kusha konë pi uve ushtarën dhe ta qënë dorën Ushtarën, në bifë Jugoslavi Pak kokë shmi shumë për të Pak, e për para atë është kanë konë ushtarë E sidom asë atë është kanë konë se për të barska klasa Ishte ftoft shumë. Edhe
masi që u kryke ajo smotra, na qëshin buk me hongër, dhe masi hajshmi buk, atërë politiqka në stav. Apo ju kujtohet politiqka në stav, ajo. E kena pas një poroshnik ati, a i kur ka dhe ke ders, folke ke kadal kadal. E kur i pa ke disa të fletja të bon zhurm, a e vazhdoj ke ders në thëj ke, sa që nare dit komandu mirno, oni koji budi quli nek ne usta ju. A i bajke me dije që ato shkangojnë, mos shuon, se kur thojnë mirno, ato të dëshke mos shuon kom. E masën e përnë me njëherë, a bajke, mirno! E kur vikat ke qështu shumë, ato shka banë shenë zhurë, mu qëshin kom. E kur u qëshin kom, dhe ki, a, ptice, vizna që spavate. Edhe qitë ke pozhardi qitë ke. Ama këtu spedi ka me qitë pozhardi, shka banë poter. Veç me qitër këtë dasmorin, kryesorin, haqë fidonin, pa i gjënoj ka dalë për jashtë haqë, sa të bo poter hiqë. Kjo meselja ishte veç për mja tërhek vërejtjen, edhe vëmendjen, se po dojna me shtia fizit me lalizu Kur'an. Ama nëse nuk ndëgjojna, atëre vazhdojna që shtu. A ka mësi për që si, pra, atëre? Po, hafës, ketë qetë janë. Atëre, pra, ndëgjojna kampionin ton të lezimin e Kur'anit. Urnoni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الذين آمنوا وعملوا
طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم që leximi i Kuranit i zbut zemra dhe e përforcon imanin, lutja Allahun dhe xhelal me na forcuar në dinin e tina. Atëherë vazhdojmë tani me ilahin e radhës, të cilën do ta ndëgjojmë prej korit ton. Urdhoni.
يا رسولنا شمام ندوستا يشنم يا كوتي Od kacovog sveta ode bila lezan ne uči. Od kacovog sveta ode bila lezan ne uči. Kad ustanem da je zanim Žal duboki spada me Bez Resula ovaj svet mi kao bezdan taman je Bez Resula ovaj svet mi kao bezdan taman je Ya Rasulallah Ya Habiballah Ya Rasulallah Ya Nabiyallah Dönce Ömer i Ubeydan Svaki ženu kazuje Te za oči obilale Nek se Resul raduje Te za oči obilale Nek se Resul raduje Allah nas je počastio Kutsi šerif dao nam Zemlju Isre i Mirađa Da nas prima din Islam Zemlju Isre i Mirađa Da nas prima din Islam Ya Rasulallah Ya Habiballah Ya Rasulallah Ya Nabiyallah İkan Bilal Abesinat Pusti glas svoj žalosni Ashabima uspomena očne kapke orosi Ashabima uspomena očne kapke orosi O majda šuri mu Kevher Tathara Sıçtı Ezanin Kurca Haşat Peygamber Tathara Sıçtı Ezanin Kurca Haşat Peygamber Ya Resulallah do të ndëgjoj në një ilahi të interpretuar prej vëllau ton Adem Ramadani ilahia të titullohet ku jeni ju musliman urdhoni
të na nëmban A dhuva kush kam bet Që ka dërt këtu met A dhuva kush kam bet Që ka dërt këtu met Sa shumë dite jemi ra Nga ti Resul Allah Jem dopsu e jem përqa Në mashtroj kjo dunia Jem dopsu e jem përqa Në mashtroj kjo dunia Ajo gjenerat e pa Shkëllqëm si arë Su për kurën, su dorëzun Jemi vjetë botën sundun Su për kurën, su dorëzun Jemi vjetë botën sundun U jeti jo besim ta Se ti sot s'je krenar Krenaria u tret Të në qmum kemi mbet Krenaria u tret Të në qmum kemi mbet Mja fjetuam në mjeri Dhe kjo na do t'ket agi Do t'i obesim ta Se pran vera ka me ar Zogu t'i obesim ta Se do t'vjen Një dit e ba Falënderit. Atëherë në vazhdim dëgjojmë një ilahi prej korit tonë. Urdhoni. Bismillah.